ka vot kundër për dhomat e posaçme, çka po i thojmë këto, ka qenë edhe është. Asnjë ndryshim, asnjë befashi, asnjë gjë e reja. Kontrolli i lartë i shtetit ka kallëzuar në prokurori kryetarin e Komisionit të Prokurimeve Publike Gentian Kerri si dhe 4 anëtar të institucionit morën 7 vendime abuzive dhe dëm 250 milion lek në buxhetin e shtetit. Apeli i krimeve të rënda nxjerr nga qelia biznesmeni 25 vjeçar nga Elbasani, detyrim paraqitje dhe garanci 5 milion lek. 3 shqiptarë arratisën në mënyrë spektakulare me çarçaf nga qelia e izolimit e gjykatës së Athinës, një në pranga, për 2 të tjerët vijojnë një super operacion. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj i qëndron kërkesës për shfuqizimin e gjykatës speciale pavarësisht mesazheve të SHBA-s, thotë se nuk lëkundet nga qëndrimi. Bora e ngricat shkaktojnë vështirësi në lëvizjen e mjeteve në Shqipëri, në Europë dhe SHBA-s, tuhit lëm pas viktima dhe dëme të mëdha materiale. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Kontrolli i lartë i shtetit ka kallëzuar në prokurori kryetarin e prokurimeve publike Gentian Kerrin si dhe 4 anëtar të tjerë të këtij institucioni për 7 vendime abuzive, sipas të cilave auditi KLSH-s thotë se këto vendime tashmë kanë alduar dhe kanë shkaktuar deri shtetit një dëm prej afro 250 milion lekësh. Televizioni Ora News edhe në vitin 2015 ka denoncuar një sër praktikash dhe vendimesh të marra nga Komisioni i Prokurimeve Publike në drejtimin e Gentian Kerrit. Kontrolli i lartë i shtetit kallëzon në prokurori kryetarin e Komisionit të Prokurimit Publik, Gentian Kerri, së bashku me 2 anëtarë të këtij institucioni. Kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar se 7 vendime të këtij komisioni i kanë sjellë vendit një dëm ekonomik për rreth 249 milion lekësh. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, Komisioni i Prokurimit Publik ka vendosur me pa të drejtë kualifikimin dhe shpalljen fitues të operatorëve ekonomik të skualifikuar dhe skualifikimin me pa të drejtë të disa operatorëve ekonomik të shpallur si fitues në procedurat e prokurimit. Për 3 nga këto vendime, kontrolli i lartë i shtetit ka vendosur të kallëzojë penalisht kryetarin e komisionit Gentian Kerri, 2 anëtarë të komisionit me inicialet SK dhe JH, si dhe 2 anëtarë aktual me inicialet LG dhe HB. Vendimet kanë të bëjnë me blerje barna gjaku dhe organet formuese të gjakut për nevoja spitalore, blerje të 5 furgonave të blinduar të përdorur dhe mirëmbajtje bazuar në performancë të segmenteve rrugore Tiranë-Ndroqi Romanat dhe Plepa Ura e Farkës. Në vendimet e mësipërme, Komisioni i Prokurimit Publik ka shpërfillur në mënyrë flagrante dokumentacionin bashklidhur ankesave të operatorëve ekonomik, duke konkluduar në mënyrë të pa argumentuar në kualifikimin dhe skualifikimin e tyre. Kjo e konfirmuar në një rast edhe nga vendimarrja e Gjykatës Administrative Tiranë. Apeli i krimeve të rënda vendos të liroj nga paraburgimi biznesmeni 25 vjeçar të kapur në fillim të nëntorit me 863.000 euro pranë metalurgjiku të Elbasanit. Gjykata vendosi detyrim paraqitje për të riun kundrejt garancisë pasurore me 5 milion lek. 25 vjeçari la qelin e Elbasan në orët e mbrëmjes, ndërsa vendimi solli reagime edhe nga Partia Demokratike, e cila ligjin e cilësoi me kapjen e drejtësisë nga ana e kryeministrit Edi Rama. Pas 5 refuzime është më pashme, më në fund gjykata apelit për krime të rënda ka ndryshuar qëndrim në lidhje me biznesmenin 25 vjeçar, me inicialet OS i arrestuar me 863.000 euro në makinë në Elbasan në nëntor të vitit 2017, që prej së enjtes ai ka lënë qelit për të hetuar në masën detyrim paraqitje. Por vendimi erdhi pasi gjykata kërkoi si garanci për të pandehurin një shumë prej 5 milion lekësh të reja. Një prej avokatëve që mbron të akuzuarin Julian Mërtiri tha pas vendimit se kanë paraqitur prova të tjera shkresore, të cilat vërtetojnë se shuma e parave të gjetura në makinë janë të babait të biznesmenit. Vendimi për ne është një vendim i drejtë në kushtet kur ne sigurisht kemi paraqitur gjithë provat, siç kemi theksuar vazhdimisht në varësitë e hetimit, për sa i përket faktit se kujt i përkisnin këto para për të cilat akuzohet orës sota, që janë të teatrit të tij. Mërtiri tha gjithashtu se prokuroria nuk kishte ndryshuar qëndrim, duke i përmbajtur kërkesës së mëparshme për masën arrest me burg, ndërsa për gjatë 2 muajve biznesmeni nuk është marrë asnjëherë në pyetje. Vetë orës sota ne kemi theksuar që nga momenti i ndalimit të tij nuk është pyetur deri më sot. Ndërkohë që pas vendimit të gjykatës ka reaguar dhe Selia Blu. Në një dalje për mediat, nënkryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka e lidhi lirimin e të riut me kapjen e prokurorisë nga Edi Rama. Publikimin media i pohimit të Ramës para deputetëve socialistë me 21 nëntor se
Gjetja e patentave në makinën e sotës nuk është një fakt për cilin Sajmir Tahiri duhet shqetësohet, ishte një mesazh i qartë për pengimin e drejtësisë. Biznesmeni 25 vjeçar ishte në nënhetim në masën e sigurisë arrest në Burg, në lidhje me episodin e datës 1 nëntor 2017 në Elbasan. Ai u ndalua pasi nuk u bin postu bllokut të policisë. Në mjetin që u drejtonte u gjetën 863.000 euro, si dhe 2 patenta lundrimin të ish-ministrit Sajmir Tahiri. Fakt ky që bëri që prokuroria të dyshonte për bashkëpunimin e tij me në këtë çështje. Bashkëpunimi mes institucioneve, lidhur kjo edhe me parashikimet e reja ligjore të reformës në drejtësi, ishin në qendër të një takimi mes kryeprokurores përkohshme Marta Marku dhe kryetarit të gjykatës së lartë Gjezair Zaganjori. Në bazë të paketës së re ligjore, gjykata e lartë dhe prokuroria e përgjithshme marrin një rol të rëndësishëm në konsolidimin e praktikës gjyqësore penale. Marku shpreh në takimin e zhvilluar se prokuroria e përgjithshme do të angazhojë të gjitha resurset, burimet njerëzore dhe ekspertizën e saj për të kontribuar në standardizimin e praktikës së hetimit. Në këtë mënyrë, për zonjën Marku, institucioni i prokurorisë do t'jap kontributin për përmirësimin e dhënies së drejtësisë për qytetarët shqiptar. Nga ana e tij, kryetari i gjykatës së lartë shpreh mbështetjen e tij për institucionin e prokurorisë dhe garantoi se bashkëpunimi do të vijojë të forcohet në zbatim të reformës në drejtësi. Dymbëdhjetë zyrtar të burgut të Shënkollit në Lezhë tashmë janë ndëshkuar me masa disiplinore pas një fotoje të publikuar në rrjetet sociale nga të dënuarit, të cilët dukej tek festonin me alkool brenda qelive. Ministria e Drejtësisë tashmë ndaj tyre ka nisur një hetim për disa shkelje. Në ditët e para të vitit të ri, të dënuarit publikuan në rrjetet sociale foto nga festa në ambientet e brendshme të burgut dhe nga qelit ku ata shfaqeshin me celular, por edhe me pije alkolike. 12 zyrtar të burgut të Shënkollit në Lezhë janë ndëshkuar me masa disiplinore pas një fotoje të publikuar në rrjetet sociale nga të dënuarit që festonin vitin e ri me alkool brenda qelive. Ministria e Drejtësisë në një njoftim për median bëri me dije se në datë 25 dhjetor 2017 është vënë në dieni nëpërmjet Drejtorisë së Shërbimit të Kontrollit të Brendshëm të Burgjeve, lidhur me publikimin në rrjetet sociale të një fotoje në të cilën shfaqeshin imazhe të disa të dënuarve, duke festuar brenda ambienteve të një IEVP-je me sende të ndaluara. Sipas Ministrisë, nga veprimet paraprake rezultoi se fotoja e publikuar ishte kryer në ambientet e IEVP-s Shënkoll Lezhë dhe është publikuar nga vetë të dënuarit. Shërbimi i Kontrollit të Brendshëm në Burgje, pasi kreu veprimet hetimore përkatëse, arriti në konkluzionin se nga ana e punonjësve të policisë së burgut janë shkelur parashikimet ligjore në fuqi si dhe rregulloria e përgjithshme e burgjeve, duke vënë në rrezik sigurinë dhe mbarvajtjen në institucion. Pas kryerjes së veprimeve hetimore, Ministria e Drejtësisë bëri me dije se u referuan aktet për fillimin e procedimit penal në ngarkim të 12 punonjësve të policisë së burgjeve, me dyshimin se këta punonjës kanë konsumuar elemente veprave penale, shpërdorim detyre dhe mosmarrja e masave për të ndërprerë gjendjen e palishme. Konkretisht, masa ndëshkuese janë marrë ndaj 12 punonjësve, mes të cilëve shefi policisë së burgut, specialisti informacionit, përgjegjësi dhe efektivat e grupit të sigurisë. 3 shqiptar u arratisën në mënyrë spektakolare mëngjesin e sotëm nga qelia e izolimit në një prej gjykatave të Athinës. Njëri prej tyre është kapur pas ditën e sotme, ndërsa policia helene po vijon një super operacion për kërkimin e 2 të tjerëve, të cilët tashmë janë shpallur në kërkim dhe po ndiqen hapasapi. Megjithatë, detajet të tjera dhe informacionet do na sjell gazetari Ora News në Athinë Robert Goro në këto momente përmes një lidhje të drejtë për drejtë. Goro, mirëmbrëma. Prosedi Alba. Atëherë le të themi se e reja më e fundit lidhet me një lloj identiteti të tretë të arratisurve, janë publikuar inicialet e tyre. I pari është shtetasim me inicialet BK i moshës 35 vjeç, gjekësisht është personi i cili u arrestua sot mbasdite në Menidhi. Pasaj është MF me moshë 27 vjeç, i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje dhe për trafik droge, dhe ZK 38 vjeç, i dënuar për trafik droge. Sidomos për MF-n, për 27 vjeçarin, policia thot se është një person jashtëzakonisht i rrezikshëm. Vazhdon deri në këto momente super operacionin, siç edhe ti, në zonat ndryshme të Athinës, por edhe në akset që lidhin kryeqytetin me zonat e tjera të vendit, po deri tani nuk ka asnjë rezultat. Megjithatë, le të ndjekim kronikën për më shumë detaje nga gjithë kjo ngjarje. Ka zgjatur vetëm pak orë liria e një prej 3 shqiptarëve që u arratisën në mënyrë spektakolare nga qelia e izolimit të gjykatës së Athinës. Një prej tyre, rreth 35 vjeç,
por identiteti nuk i bëhet i ditur për çështje hetimore. U vu në pranga në vendin e quajtur Menidi, në veri perëndim të Athinës. Për momentin ai po mbahet në rajonin e policisë së Menidit, ku po merret në pyetje në kuadër të një operacioni të gjerë, që vijon për të arrestuar edhe 2 shtetësit e tjerë shqiptar. Bashkë me ta, u aratis edhe një shtetas gjeorgjan, i dënuar për vrasje, i cili nuk arriti të largohet shumë dhe u kap në oborrin e gjykatës, ku ishte fshehur në errësirë. Sipas të dhënave më të fundit, të aratisurit kishin me vete një lim, me të cilën prehen hekurat e qelisë, që ndodhej në katin e dytë. Pastaj ata zbritën duke përdorur çarçafët që ndodheshin në shtretërit e tyre. Fillimisht mediat greke raportuan se ata po mbaheshin në izolim, në pritje që të dërgoheshin në burgjet e vendit, por më vonë mësua se ata po vinin nga paraburgimi dhe gjatë ditës së sotme do të duhej të paraqiteshin para trupit gjykues, që do të shqyrtonte akuzat kundër tyre. 3 shtetasit shqiptar akuzohen për vepra që kanë të bëjnë me lëndë narkotike, ndërsa gjeorgjani për vrasje. Të dënuarit shqiptar në Greqi shpeshherë kanë sfiduar sistemin e burgjeve helene, duke u aratisur në mënyra nga më të ndryshmet. Rasti më i njohur është ai i Alket Rizait, i cili disa herë me radhë ka arritur të rifitojë lirinë, teksa mbahej në burgjet me sistemet më të larta të sigurisë në Greqi. Një tërmet me epiqendër në malin e Zi është ndjerë paraditën e sotme edhe në vendin tonë. Epiqendra e tërmetit me magnitudë 5.4 dhe 7 ball ka qenë në Plavë, ndërsa lëkundjet janë ndjerë edhe në kryeqytetin tonë në Tiranë. Goditja është ndjerë fort në veri të Shqipërisë, veçanërisht nga ku raportohet për dëmtime të lehta edhe në fshatin Vermosh. Veriu i Shqipërisë është goditur nga lëkundje të forta tërmeti mesditën e sotme. Epiqendra ishte në Plavë të malit të Zi, ndërsa lëkundjet të forta janë ndjerë dhe në anën tonë, kryesisht në Vermosh. Nga të dhënat paraprakë mësohet se tërmeti ka qenë me magnitudë 5.4 i shkallës Richter, ndërsa raportohen disa dëme të lehta. Përgjegjësi i Departamentit të Institutit të Gjeoshkencave Recep Koçi tha në një lidhje telefonike për Ora News se dëmet kanë qenë kryesisht në zonën e Plavës në territorin e malit të Zi, por edhe në disa fshatra shqiptare në Vermosh. Sa ne kemi marrë informacion dhe me sa jemi informuar nga emergjencët civile, banorët që kanë dalë në telefon kanë thënë që ai është ndjerë shumë fort, ngjarja sismike është ndjerë shumë fort, njerëzit kanë dalur jashtë shtëpive, por deri tani ata kanë raportuar për disa plasëritje në këto godina dhe jo dëmtime të rënda. Koçi tha se tërmeti i sotëm nuk ishte i paralajmëruar, sepse sipas tij përpara goditjeve me këtë forcë regjistrojnë lëkundje të tjera. Kjo ngjarje që ne kemi regjistruar sot nuk ka pas para goditje, ka qenë një ngjarje deri tani e fuqishme që thamë me magnitudë 5.4, pastaj ka pas disa ngjarje tjera, por që kanë qenë me magnitudë relativisht më të ulët, ka lëvizur nga 3.5 deri në 2.5. I pyetur nëse do të ketë lëkundje të tjera, Recep Koçi tha: Shqipëria dihet që është vend më gjën herë më herë e shpreh me ato metë, por ne nuk jemi në gjendje të parashikojmë dhe të identifikojmë dhe të raportojmë që vendi jonë do të goditet në këtë moment apo në atë moment nga ngjarje sismike. Këto janë ngjarje që ne nuk mund t'i parashikojmë. Jo ne, por të gjithë institucionet që merren me monitorimin e aktivitetit sismik nuk japin dot të dhëna të sakta. Nga ana tjetër, rreshjet e Borës krijojnë vështirësi në qarkullim në disa prej rretheve të vendit. Në Korçë, Shkodër, Elbasan dhe në Dibër ka prani të Borës në rrugë dhe akull, ndërsa policia tashmë kërkon rekomandimin e zinxhirëve dhe përdorimin e tyre në mënyrë të domosdoshme. Problematike paraqitet situata në zonën e Shkodrës, ku disa fshatra janë të bllokuara si pasojë e pamundësisë për të kaluar në rrugët, të cilat janë zënë aktualisht nga dëbora dhe akulli, por edhe gurët dhe inertet e shembura në këto momente. I gjithë qarku juglindor i Korçës është mbuluar nga dëbora. Rreshjet intensive gjatë orëve të natës kanë bërë që trashësia të arrijë deri në 25 cm në fshatin turistik të Dardhës dhe në qafën e Qarrit. Në segmentin Qafthan-Kapshtic, bora arrin deri në 10 cm. Sipas informacioneve më të fundit, akset Korçë-Dardhë, Korçë-Voskopoj, Korçë-Ersek momentalisht janë të kalueshme me zinxhir. Ndërkohë, aksi Qafthan-Kapshtic është i kalueshëm, por pjesërisht duhen përdorur zinxhirët. Policia e Korçës njoftoi se akset dytësore janë të kalueshme, por pjesërisht nevojitet përdorimi i zinxhirëve, konkretisht në rrugën Dardhë-Voskopoj-Vithkuq, si edhe Leskovik-Gërmenj. Rreshjet e dëborës në qarkun e Shkodrës kanë prekur prej ditësh vetëm zonat malore, duke krijuar një situatë problematike. 10 kilometra rrugë që lidhin Vermoshin me Shkodrën nga segmenti Qafë-Predelec deri në qendër të fshatit është e bllokuar nga dëbora, por edhe rrëshqitja gurve e dherave në rrugë. Për pasojë janë të bllokuar fshatrat e Vermoshit dhe Lepushës në njësinë administrative të Kelmendit, Bashkia Malësi e Madhe.
Emergjencat civile të kontaktuara nga Ora News thonë se pasi të shihet situata nga afër do të marrin masa, duke treguar se deri më tani nuk kanë informacion për bllokimin e rrugës, edhe pse dëbora ka rënë prej 72 orësh. Problematike paraqitet situata edhe në aksin rrugor Bok-Theth në zonën e Qafthores, ku 14 km rrugë vazhdojnë të jenë të bllokuara nga dëbora. Atje asnjë fadrom nuk është dërguar për hapjen e rrugës që të dërgon në zemër të qendrës turistike më të preferuar nga turistët, por që këtë fundvit dhe fillim vitit të ri ishte mollë ndaluar për të gjithë. Edhe segmenti rrugor Theth Breglumi Shkodër si shkak i rrëshqitjes së dherave dhe gurve në rrugë ka vështirësi kalimi. Në aksin rrugor nacional Vaudejes Puk ka patur prezencë të rreshjeve të dëborës, por nuk ka probleme për lëvizjen e mjeteve. Rreshjet e dëborës të rëna gjatë mbrëmjes kanë përfshirë edhe zonat malore në rrethin e Librazhdit, duke sjell anomali në akset rrugore. Rrugët Librazhd-Peshkopi si dhe Prenjas Qafthan kanë vështirësi në qarkullim. Sipas shefit të zyrës së emergjencave pranë prefekturës Elbasan Mustafa Arapi, sasia e borës ka shkuar në 35 cm në qendrën administrative të Steblevës, duke vështirësuar qarkullimin e mjeteve në drejtim të Peshkopis, ndërsa në aksin e Qafthanës, policia u ka kërkuar drejtuesve të mjeteve të kenë kujdes dhe të përdorin zinxhirët. Sipas shefit të zyrës emergjencave, deri tani nuk ka bllokim të rrugëve nacionale. Ndërkohë edhe në Dibër rreshjet e borës kanë krijuar vështirësi në qarkullim. Sipas rreshjeve gjatë orëve të natës në qarkun e Dibrës, policia njoftoi se në disa akse rrugore rurale ka prezencë të borës dhe akullit. Policia rrugore e Dibrës ka shtuar grupet e shërbimit në akset rrugore për të drejtuar e menaxhuar me kujdes qarkullimin, si dhe për t'u ardhur në ndihmë gjithë përdoruesve të automjeteve që kanë nevojë për ndihmën e policisë. Vjojmë të flasim për motin e keq në Europë. 3 të vdekur, 10 të plagosur dhe dëme të jashtëzakonshme materiale është bilanci ende provizor i stuhisë Eleanore, e cila ka përfshirë aktualisht disa shtete. Europa perëndimore është vendosur në diktatin e stuhisë dimrore Eleanor, e njohur ndryshe edhe si Burglind, që deri më tani ka shkaktuar të paktën 3 viktima. Moti i keq i sjell nga kjo stuhi ka bërë që 2 persona të mbyten në Bregdetin Bask në Spanjën Veriore, ndërkohë që një skiator ka humbur jetën në Alpet franceze pas rrëzimit të një peme. 15 persona të tjerë në Francë mbetën të plagosur në incidente për qarkvendit për shkak të erave të fuqishme. Si mas paraprake, autoritetet holandeze mbyllën 5 bariera madhore detare, ndërkohë që erat me shpejtësi më se 110 km/h kanë çuar në anulimin e qindra fluturimeve në aeroportin e Amsterdamit. Edhe në Zvicër, erat e fuqishme shkaktuan incidente, teksa një tren doli nga shinat duke plagosur 8 persona. Eleanor goditi gjithashtu edhe pjesë të Gjermanisë, Austrisë, Belgjikës dhe Mbretërisë së Bashkuar, duke bërë që 10 mijëra persona të mbeteshin pa energji elektrike. Zhvendosemi në Shëbat, je ku zonat verilindore po përballen me të ashtu quajturin ciklon bomb, i cili ka sjell era të forta dhe rreshje bore të pazakonta. Mediat deri në këtë moment raportojnë për 12 persona të cilët kanë humbur jetën, teksa pritet që dëbora të arrijë deri në 2 metër në Boston dhe disa vende të tjera të Shëbave. Një stuhi e pazakonte e cila ka sjell rreshje të furishme dëbore të shoqëruara me era të forta ka goditur pjesën verilindore të Shteteve të Bashkuara. Zonat në New England janë mbuluar me rreth 60 cm bor. Meteorologët parashikojnë që temperaturat në Boston dhe zonat e New Hampshire do të bien frikshëm, madje mediat i krahasojnë ato dhe me temperaturat më të ulta se në planetin Mars. Mediat amerikane raportojnë se të paktën 12 persona kanë vdekur gjatë kësaj jave si pasojë të ftohtit ekstrem. 6 raste u raportuan në Wisconsin, 4 në Texas, 1 në Dakotën e Veriut dhe 1 në Missouri. Disa zona të Charleston, Karolinës së Jugut dhe Floridas pan për herë të parë pas më shumë se 3 dekadash rreth 60 cm bor. Stuhia e cilësuar si cikloni bomb që ndodhi natën e së mërkurës u shkaktua pas një rënjeje të ndjeshme dhe të shpejtë të presionit atmosferik në një periudhë të shkurtër kohore. Autoritetet bëjnë të ditur se me mira fluturime janë anulluar, ndërsa qindra shkolla janë mbyllur. Sipas autoriteteve, në Filadelfia pritet që dëbora të arrijë 1 metër, ndërsa në New York dhe Boston pritet të bien deri në 2 metra bor. Ndërkohë, më tepër se 40 familje në Virginia dhe Karolinën e Veriut kanë mbetur pa energji elektrike më 4 janar dhe më tepër se 8.000 në Florida. Fenomeni i rrallë i ashtu quajturi cikloni bomb pritet të sjellë në fundjavë një tjetër raund të temperaturave rekord në verilindje të SBA-s. Në New York, Philadelphia dhe Boston, temperaturat pritet të ulen edhe me 3 gradë më tepër, që do të thotë se mund të shkojnë nga -7 deri në -10 gradë.
Ish kryeministri britanik Tony Blair ka mohuar pretendimet se Donald Trump ka qenë subjekti mbikëqyrjes së inteligjencës britanike gjatë fushatës presidenciale amerikane dhe se vet Blair ka qenë personi i cili ka informuar presidentin për këtë çështje. Akuzat u ngritën nga një libër aktual i botuar nga gazetari Michael Wolff, i cili pasqyron qeverisjen e drejtanishme nga presidenti amerikan Donald Trump. Pas Steve Bannon është Tony Blair ai që shokon me deklaratat e tij. Sipas librit më të ri të gazetarit Michael Wolff mbi jetën brenda shtëpisë së bardhë, ish kryeministri britanik duket të ketë paralajmëruar presidentin Donald Trump pak pas inaugurimit të tij, se ai mund të jetë spionuar nga shërbimet britanike të inteligjencës. Sipas këtij libri, Tony Blair vizitoi në shkurt 2017 shtëpinë e bardhë si diplomat i pavarur dhe aty ai duket të ketë bërë këtë koment. Një muaj pas këtij takimi, Trump deklaroi përmes Twitterit se ish presidenti Obama kishte përgjuar kullën Trump. Në një reagim pas publikimit, zëdhënësi i Tony Blair deklaroi se pretendimet e ngritura lidhur me këtë deklarat janë kategorikisht absurde. Sipas këtij të fundit, bëhet fjalë për një çështje tërësisht të trilluar dhe jo të bazuar në realitet. Pretendimi për këtë deklarat të Tony Blair është publikuar si një pasazh i shkurtër, i shkëputur nga libri Zjarr dhe furi, që do të hidhet në treg gjatë këtij muaji. Gazetari Michael Wolff ka intervistuar 200 anëtar të stafit, si dhe ka analizuar muaj të tërë raportimesh mbi shtëpinë e bardhë për të bërë bashkë këtë libër të kushtuar presidencës së deri më tanishme të Donald Trump. Nga ana tjetër, Steve Bannon, ish këshilltari Donald Trump, ka akuzuar djalin e presidentit